Faleminderit Haxhi Fazli. Apo na shpjegon që t'pun, qofse i bjen i fest zyrtare. Në Gjermani atje, në ditën e shtunë, dita e pavarësisë Gjermanisë ose diçka e tillë. A bartë ditën e hanë apo kryet me qaq? Këtu është një ligj i punës pak më veçantë se në Kosovë. Në Kosovë është, lirisht më thonë, nashta po gaboj, po është katastrofë me festa. Nëse këtu një fest, shtetënore, bjerë ditën e shtunë, ajo është ditë e shtunë dhe nuk lëviz. Nëse bjerë ditë e martë, festa, nuk lidhet e shtunë e dile e hane e martë. Lidhet e honja nese tisit kultur, qatë firë ku ke punu, ki orë në zonë ma tepër. Si këtu orë një regu me punu një orë ditje ose njovë, për mi pasë rezervë, dhvy në i rast, në i pushim, e lirë, ki të li fa nevoje. Po nese lidhet dita e honë me të mortën, e marru shambull, atërë ti e minus 8 orë pune. Dhe jetë ditë ty të paguhet, po kur ka nevoj firma, ti 8 orë ki bërës në firë. Po nëse ki të zonë e orë ma të epër, atër ty normal ki nuk e bërës, firma ty të ka bërës në ta. Nëse bjen festat këto fetare, që ka në Gjermani, një të njërë shkojnë me pages, pa pages. Po nëse një ditë është e fest, është e më e martja, e morëm shemë. Ti përës të një drejt me nejtë në shpi me pushu edhe ditat paguhet 100%. Po nëse punën të martën, se firma ka nevoj për ty, ti e ki ditën tonë të pagume, sa fest, e ki ditën tonë të pagume, se e shkun ditë fest, se nuk e nejtë me pushu, po ke shkun, dhe më ki plus 8 orë, e në qëtë 8 orë ty të paguhet 50% ma te për ti ditë feste. Dhe më thot 12 orë të paguhet dita e feste. Ok, shumë mirë, Haxhi Fazli, spjegove shumë mirë. Që kaq, mjaftën, je i sakt, i drejt për drejt, këtë nga treguve, si me vas punu, oficial. Që të është zyrtarit, Gjermani, nëse punët ditë dhe testa, ditën tonë 8 orë i ki, 8 orë si përpunët, bojnë 16, po në 8 orë si në përpunët, paguat 50% 4 orë, të me thonë 20 orë paguat qajë ditë, për ditë feste. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë, Haxhi Fazli.